Mirëmbrëma gjithëve. Si jeni? Bitë universit, po e pastrojmë pak ajrin. Dhe këtu jemi në ditën e dytë të rrugtimit tonë shpirtëror. U fik pak kjo. Faktikisht e përdorë rebelën. Mirëmbrëma. Për të pastruar ajrin nga energjitë negativa. Mirëmbrëma njerëz. Unë e bëj kështu. E lidh bash me fije peri. Për të larguar të gjitha energjitë negativa që janë në këtë dhomë, në këtë hapësirë, për të pastruar ajrin dhe për të lejuar vetëm të mirën të jetë pjesë e jona. Po e fik. Uroj që të keni kaluar një ditë mirë. Uroj që ta keni marrë seriozisht dhe të jeni këtu për 21 ditë radhazi. Si që sikur se kam shkruar dhe dje mund të njoftoni dhe të tjerë të jenë pjesë e kësaj gjëje. Është menduar që do flas çdo ditë një temë të ndryshme dhe pastaj do bëjmë një lutje për diçka të ndryshme. U mundojmë ta fik pak sa. Mirëmbrëma të gjithëve. Është Sherebel. Hej Have. Të kapa këtu. Mirëmbrëma. Lejojmë dritën. Lejmë energjitë e pastra. I thrasim ato. Ëngjëllin ton mbrojtës. Thuhet që e kemi gjithmonë prapa krave. I shu që leti përshëndesim ëngjët ton mbrojtës sot. Një mbrëma kete. Nadiana Zemar. Duk i daso, Valentina, Have. atëherë, Margita thot, unë ndjek gjithë dafine, kur shona e re e plot me Sherebel. Mirë kam kaluar, unë do t'ja me rego, të ka shpërndar këtë informat dhe sonte do të ketë rrim. Faleminderit. Erald, Meli, si keni kaluar? Një pyetje që unë e bëja te grupi, te katarsis, si ishte për shumë, si do ta... do të vlerësoni ditën tuaj nga 1-10. Do me thënë, jam djerë më pak mirë 1 dhe 10 jam djerë shumë mirë. Cile do t'ishte në humrë juaj? Hajde flasim një herë. Okej, okay, është herët. 8-2. Thea! Thea si e? Pes, Adema e Valentina, okej. Okej. Pas ke qënë neutral. Pes, Remka. Gona 8, wow, Margarita 7, bravo. Lori 1, Zemër, Ersi 3. Nadiana 8, juve që keni qënë 1-3, praktikoni këtë mirënjohjen, a keni pasur mundësi të praktikoni mirënjohjen atë, apo të bëni gjatë ditës, se faktikisht kur je jo mirë, nuk është të shkonë në mundja, duhet të bëj këtë, sepse zhytës në atë pjesën që nuk jam mirë dhe është pak si e vështirë për t'i dhënë zgjidhje vetës. Prandaj ju bëj thjesht të pyetje, a keni bërë mirënjohje, falënderime në atë moment, apo keni kërkuar thjesht dëshirën e shpirtit, unë dua këtë, o energji e jetës, o prezent, që ti e gjithmonë, gjithandej, gjithkund dhe ke kryuar çdo gjë, më jep gëzim, më jep paqe, më jep shërim, më jep fuqi, dhe a e ke bërë këtë? Faleminderit Erald, Lira 8, Marigona 2, Dori 8, wow, ju 8-at, bravo. Hajda, hajda. Atëherë, po filloj të flas, atëherë, po filloj të flas për atë se çfarë doja të flisja sot. Mirëmbrëma Lesja. Ajo se çfarë doja të flisja sot është një ndër gjërat që neve do na ndihmonte, le të themi, të manifestoni më mirë në jetën tonë.
Dhe kur do të them zgjidh, jo zgjidhja, po aty ku do ta çojmë muhabetin, do thoni po pse me të vërtet ndikon, po ndikon. Sa më të pastër të jemi nga bllokimet tona emocionale, aq më dritë është trupi jonë, do me thënë aq më shumë dritë kalon tek ne. Dhe këto blokade emocionale vinë nga situatat të ndryshme, vinë nga forcën gjithmonë tek Zoti, tek universi, ajo është forca e së gjithësh, ajo është forca e cila ka krijuar të gjithën, forca e cila përpara se të ekzistonte ky universi i gjithë këtyre planeteve, të paktën në sistemin tonë diellor, mendojnë njerëz që nuk ka ekzistuar asgjë. Çdo gjë ishte hapësirë, ishte bosh, nuk ishte asgjë. Dhe të gjitha këto u materializuan, të gjitha këto u krijuan. Dhe një forcë kaq e fuqishme, hyjnore e absolutës, që krijon kaq mrekulli, që krijon kaq bukuri, patjetër që do t'i japë ty atë se çfarë ti dëshiron dhe atë se çfarë ti i kërkon. Por duhet ta kërkosh me shpirt dhe pikë së pari duhet ta kërkosh. Prandaj, mos bini në atë, si bje në kurthin e dhimbjes, edhe pse dhimbja është pjesë e procesit dhe është mësues shumë i mirë, por mos ri për shumë kohë aty në kuptimin që të jesh në nivelin e viktimës. Edhe nëse viktimizosh, pra fillo dhe ta marrësh vetën, pra mos je për humbur, se gjithmonë ka diçka një busull që të drejton, dhe ajo busull jeton brënda vetës tënde, është jetë ti, në të vërtet ti e jeta. Dhe kur po vija ta një, po kuptoj, po bëja një gjiro, dhe po mundoja të rrisa koha më shumë frekuencën time, dhe po thua falimderit që kam jetë, falimderit që thjesht kam jetë, dhe sa kam jetë, çdo gjë është e mundur, sepse unë ekzistoj në jetë. Dhe ka gjashtë faza, do me thënë, kur njeriu le të themi është në atë procesin e vetëdijesimit të ti, dhe ndër fazat e para është që thua që jeta është kundra meje, dhe pasi zhvillohesh dhe bën në punën me veten dhe arrin në vetëdije më të lartë, e kupton që ti je jeta. Më thënë, edhe e kartja përmend që jeta ime e kërkon mendja do të pronsoj dhe do thuhet makina ime, dashurin, burin, çanta ime, e imja, e imja, e imja. Do të ketë gjëra, se pa gjëra mendon që nuk është asgjë. Por në të vërtet, ti nuk mund të thuash jeta jota kur ti je vetë jeta. Jeta jam unë, jeta është në lule, jeta është në ajër, jeta është në tekrazia, jeta është tek mimoza, jeta është tek mafire, jeta është tek alesja emrat, tek adria emrat e fundit që po shikoj këtu. Ne jemi vet jeta, dhe ne kemi forcën. Dhe ajo forcë duket sikur ikë në momentin që ti beson thjesht mendimet e tua negativa. Thjesht kaq. Thjesht i jep fokus mendimeve të tua negative. Kaq është e gjitha. Prandaj fokusi duhet të ndryshoj tek tjetra, tek mendimi pozitiv. Në botën e formës që ne jemi, në realitetin 3D që ne jemi, është bota e dy gjërave, e polariteteve, është ligji polaritetit. Dhe sa herë të mendosh se je kesh, ta dish se ekziston 100% e kundër të asaj që ti të ndihesh mirë. Dhe ky është ligji universit, dhe ky është ligji universal. Ashtu si kur se ekziston frika, ashtu ekziston edhe besime. Dhe prandaj ky rrugtim shpirtëror i lutjes bëhet kastile që ne të fuqizohemi drejt besimit, ne të fuqizohemi drejt fuqisë, ne të fuqizohemi drejt të mirës. Sepse ajo ekziston dhe ajo është e mundshme gjithmonë. Thjesht ashtu është. Do të thonë, kjo nuk është se është diçka për të diskutuar. Kjo është diçka që thjesht ashtu është. Prandaj sikur se ti je keq, ashtu ti mund të bëhesh mirë. Çështja është ku e mban fokusin. Dhe për veten tënde, mënyra më e thjeshtë për të dalë në frekuencë është të vetëdijësohesh se kush janë gjërat për të cilat ti aktualisht i ke në jetën tënde dhe të jesh mirënjohës për to. Dhe nëse nuk e ke 1, 2, 3, atëherë duhet të fillosh të bësh punën me veten. Ti duhet të praktikosh mirënjohjen. Përpara disa ditësh më dërgon mesazh një vajzë e cila ishte
shumë keq. Ishte ndarë nga i fëjuari cilin e kishte 2 vjet. Do me thënë që pretendohet që ti ke përçmëri, do martohesh, jeton të këtu, në Tiran. Ishte ndarë, ishte këthyre në qytetin e saj, nuk jeton të vetëm me maman, nuk kishte asë një lojndime në pun e hoqën, apo nuk, duhet të gjente pun, pasi e kishte pasu pun në Tiran, dhe në qytetin e saj nuk e merni në pun, sepse ishte mbi kualifikuar. Pra nuk ishte asë të ardhura dhe pëvuan të një dhimbje emocionale që e kishte vetëm me vetën e saj. Dhe mbi të gjitha duhet të mbante fytyrën e lumtur për para nënës saj që mos ta lëndonte dhe atë. Folëm pak me vajzën dhe i thash patjetër do të bësh programin mirënjohje që është këtu në Instagram, e kam bërë në fillim të vitit, thuaj se gjithë muaj janar ka qenë programi mirënjohje, 28 ditë programi mirënjohje. Ajo e kishte mbaruar programin dhe ishte realisht e lumtur. Ishte në gëzdim e jetën, e donte veten, e donte jetën. Ai është një program shumë i thellë, ka shumë veta këtu që e kanë bërë programin që dhe realisht mirënjohja të ndron jetën. Ne do themi për çfarë jemi mirënjohës. Të jesh mirënjohës që është fakti që ti jeton. Të jesh mirënjohës që ti ke shëndet. Të jesh mirënjohës se çdo gjë është gjithmonë e ndryshueshme në jetë dhe ti ke vullnetin e lirë që universi kur të krijoi tha që nga gjithë krijesa që un kam krijuar në këtë planet Tokë, vetëm njëri do jetë le të themi më i privilegjuari dhe ai do jetë njeriu. Kaq me fat je ti dhe kaq i bekuar je ti. Ti zgjedh gjatë gjithë kohës dhe përgjegjësia për çdo gjë që ndodh në jetën tënde je vetëm ti përgjegjëse. Dhe kjo nuk është për të na friksuar, por kjo është që ne të marrim fuqinë në veten tonë dhe të kuptojmë që derisa unë pas kam të gjithë mundësinë për të ndryshuar jetën time, atëherë kjo është e mrekullueshme. Nuk është për të friksuar, nuk është të obobosshëm përgjegjësi. Kjo është një faleminderit e madhe. Dhe thjesht të fokusohesh te kjo, dhe thjesht të mendosh që ti, ashtu sikurse mendon keq apo mendon negativisht, ti direkt mund ta thuash, mund ta nxjerrësh nga goja jote një fjalë të mirë dhe pozitive. Ti thjesht mund ta bësh. Asgjë nuk të ndalon. Është e pamundur të mos mendosh një mendim pozitiv. Është e pamundur që ti të mos shkosh në një gjendje më të mirë, vetëm në mos ti nuk e dëshiron. Prandaj, pikë së pari, fillesa e çdo gjëje është qëllimi dhe dëshira për atë qëllim. A dëshiron të jesh e lumtur? A dëshiron të jesh e lumtur? Nuk e di nëse ishte të gjithë live, dietë e live, por thash historinë e asaj vajzës se cila lutej Zotit që ta merrte, që ishte keq dhe pastaj kishte shkuar në spital, kur kishte dalë nga spitali e kishte përplasur makina. Dhe tha që unë kam krijuar. E kishte parë live-in më pas dhe më kishte shkruar dhe tha që pas asaj dite e tutje unë kur nuk kam pasur më një mendim negativ për veten time. E kam jetuar jetën në maksimum dhe jam shumë e gëzuar. Kishte ndryshuar katërcifërisht dhe thoshte që më vinte një zë dhe tani ishte vetë dijesuar, kishte një zë që i thoshte ndalo, ti nuk je kjo, nuk është jeta jote kjo çfarë ti po kërkon për veten tënde. Që të vazhdosh të jesh keq, të kërkosh që të mos jetosh më. Zëri i fliste dhe ajo është zëri i shpirtit. Ajo është vetja jote e lartë në formën e intuitës, busëlla jote shpirtërore që ty të flet. Dhe të gjithë ne e kemi atë. Po nëse ne ngelim sa më shumë në mendje dhe në mendime dhe nuk rrim vetëm me veten tonë, dhe të dëgjojmë dhe të pyes veten në heshtjen time, çfarë dua unë? Çfarë mund të bëj që të ndihem mirë? Çfarë mund të bëj që të ndihem mirë? Ti vëzhgoj ato mendime dhe të them, me të vërtetë kaq të forta janë ato ndaj meje, apo thjesht në heshtje të lutesh, edhe të kërkosh ndihmë, por edhe të qash, të gjitha ti bësh, por të rikthehesh tek vetja jote dhe të rish në vetminë tënde. Jashtë ka shumë zhurmë, dhe këtu ka shumë zhurmë. Dhe realisht e harxojmë kohën me mendime të cilat janë realisht të boshta. Mendime të cilat nuk janë, thuaj se tamam janë useless, janë të panevojshme, dhe pjesën më të madhe janë negative. Dhe kur e kap veten, dhe kjo po më ndodhte edhe diçka që parë, ishte një situatë, dhe nuk, dhe u diskutua sepse u erdhi situata, dhe thash, hey, stop. Në momentin që dëgjon diçka jo të mirë, pozitive,
janë ato të emocioneve dhe e largova dhe thash unë kësaj situate nuk do t'i kushtoj fare kohë dhe fare nuk do t'i jap nga energjia ime sepse energjia ime është të çmuar sepse energjia ime duhet të rilart sepse unë zgjedh sepse e di unë që një pjesë e jona kur ka shumë abete negative ndodhi kjo bëri ashtu tha ky si e bëri ne kemi qef të merremi në këtë në këto fjalët e boshta ato tip thashë themnaje negative sepse akoma nuk kemi mësuar është një addiction është një varësi që të diskutojmë këto gjëra edhe aq më tepër kur janë më të brendshme dhe na prekin patjetër që po ajo akoma edhe më po por edhe kur janë të jashtme ajo është fatkeqësi më e madhe pastaj dhe zgjodha thjesht zgjodha nuk mundet ta bëj këtë unë dua veten mjaftueshëm që mos ta ul frekuencën time aq më tepër do hyja në live Dhe normalisht nuk mund të ulur frekuencë për para live kur unë do të jem sa më me energji për veten edhe për ju. Thjesht zgjodha. Prandaj ne të gjithë mundet të zgjedhim. Dhe prandaj kur e dim pikë së pari ta kemi të ngulitur në kokë që unë mundet të zgjedh, që unë kam vullnet të lirë dhe unë mund të zgjedh për çdo gjë. Asgjë realisht nuk më detyron mua. Unë jam qenie sovrane. Qenie sovrane do të thotë një qenie e cila merr vendimet e veta, e cila zgjedh dhe do të mendoj vetë me kokën e vetë. Kaq. Oh, faleminderit Dori, tani e kapa. Sa bukur e tregon. Nuk e di te kush e kishe tamam, po. Thank you, shumë faleminderit. Hey Lume. Prandaj, kur e dim që un kam të drejtën e jo të drejtën, po un kam fuqinë e zgjedhjes, atëherë un duhet të zgjedh. Dhe di që kjo gjë duhet thënë pambarimisht, sepse kur je në momente që nuk je okay dhe nuk je të mira, ti nuk e mendon me të vërtetë që e di, e kuptoj. Domethënë bëhet pak e vështirë. Megjithatë, është gjithmonë mundësia për zgjedhur. Kështu që zgjidhni apo jeni të vetëdijësuar se çfarë po mendoni më së shumti, pjesën më të madhe të kohës. Çfarë? Apo mendoj se si ta dua veten, apo mendoj se kush jam unë, apo mendoj se çfarë më bën të ndihem mirë, apo mendoj se çfarë ka ndodhur në jetën time në të kaluarën time që unë akoma e kam dhimbje kur e kujtoj dhe unë nuk jam shëruar nga ajo, apo mendoj të ikë të blej një libër, apo mendoj të ikë të meditoj, apo meditoj, do më thënë si po e kalon kohën tënde. Ndaje se sa cilësore është koha jote dhe sa gjithë kjo pjesë e kësaj kohës tënde të shërben ty, a është për ty, apo është në të kundërt për ty, është në dëmin tënd. Kjo është punë me veten. Është punë me veten. Pra, a jemi të gatshëm ta bëjmë këtë punën me veten? Dhe më besoni, përveç punës për të siguruar të ardhura financiare, mendoj që kjo është 50% e kohës se si duhet arxuar koha. Le të themi okay pjesa le të themi qejf apo argëtim, po e heq atë nga koncepti, po e ndaj thjesht koha. Pra, një pjesë ja kushton botës tënde le të themi materiale, dhe aty mund të kesh darkëtimet edhe të punosh për të fituar para apo për të bërë biznesin tënd, dhe një pjesë shumë e madhe do të jetë puna me vetë. Sepse në momentin që ne jemi të bllokuar në blokada, Ina Fjordi, në situatet të caktuara i harroj këto që thua ti, po, sepse nuk e ke, si të thuash, e para punës e harron, sepse mund tjetë informacion i rri dhe nuk është rrahur aq shumë mendja jote, vetdia jote me këto informacion të ri, sorry, okej? Okay? Dhe tjetra është, merë sa shënime o njëri. Shëno, sepse nuk mbahen mend. Unë kur lexoj libra, unë mbaj shënime. Mbaj shënime, nxjerr thelb nga ajo gjë. Sepse nuk janë libra artistik dhe ti po mëson dhe po dëgjon një histori dhe po ndihesh mirë me atë historinë. Jo, janë, kur janë të zhvillime dhe kur lëshën një klik në mendjen tënde, u duha ta shnoj, sepse unë do ta haroj, sepse është hera parë që trurime në merë atë informacion, dhe shtu e se pa mundër që unë ta mbaj mend. Pra ndaj, kur unë e kam të shënuar, unë di që i rikthehem, dhe atë shënimin unë e lexoj shumë herë më kollaj se që ta të lexoj e librin, apo ta gjia të cila pjesë e librit të është. Dhe kur e ke me dorën tënde, është me dorën tënde, është me mënyrën tënde. Te katarsisi, grupi,
patjetër që i kanë marrë ato me shënime dhe ka pasë të tjerë që edhe kur flisje që patjetër edhe aktia, si që po flasë tani, më dhe pa shpjeguar diçka si tu ashtë në tabel, i pëlqenin gjëre, i pëlqenin fjallë dhe ti e merë shënon. Me ndodhë thjesht një pedagog që përshpjegon diçka dhe e thot diçka në mënyrë të bukur dhe ty ajo të bën klik dhe ajo për aty bën sens, ka kuptim, ka vlerë për ty dhe ti e merë shënon. Dhe me thënë, këtë live apo tjetra të tjerët apo atë gjithdo jenë të ruajtur, mundet të shikosh dhe mash ato që të shërbim ty për momente sa ti e gatshme nga kjo informacion të amarësh dhe ta implementosh në jetën tënde të përditshme. Se ndërkohë që folo unë dash tre pyetje që ishin direkt për zhvillim personal. Po kush i kapi, kush i shënoi ato? Kështu që çështja është sa jemi të gatshëm ne të ndryshojmë. Edhe të jesh i gatshëm të ndryshosh është që ti t'i harxosh të japësh me të vërtet kohë kësaj gjëje. Dhe jam shumë e lumtur që këtë vit nuk i kam dhënë vetëm kohë, por i kam dhënë edhe para. Sepse është pjesë e gjës. Edhe vetëm dua ta bëj. Sepse kur shkonte dikush tjetër që di dhe ka thjesht di në përvojë të jetës, sepse mund të dish me diplom dhe mund të dish me përvojë të jetës, janë të dyja dhe të dyja kanë shumë vlerë, por kur ti e ke përvuar nga vetja jote, është si puna e të mençurve, njerëzve të moçëm, ato nuk kurse kishin shkopa, ato i thua je i mençur. Dhe më thënë kishin mençurinë e jetës në supët e tyre, në qelizat e tyre. Ishin të gjithë, më thënë, çdo rrugë e tyre është një histori. Prandaj, kur dikush thjesht është sprovuar më shumë, dhe mund t'ia dikush që mund t'ia dhe më i vogur se mua, por është sprovuar më shumë, ka marrë një mësim jetë, të cilën kur e dëgjoj nga përvoja e tij dhe e marr mësimin nga goja e tij, unë, me thënë, e thith atë dhe e marrë të mirë qënë, si të thuash. E di që është këshu, është e shpjeguar e tjere tjarë. Dhe unë ka marrë një mësim, gjithë shka që unë mund të më duhet më shumë ko për të arritur atë. Por a i ma jep gati. Dhe unë e di që kjo është këshu, dhe unë atë e marrë dhe e implementoj. Një ndër gjërat që e kemi dëgjuar shpesh në përpjesën e mentorimit apo të zhvillimit personal, është që ne duhet ta pranojmë diçka. Dhe një ndër vajza atje kur hyra te grupi prap te katarsisi, po thoshte që se unë kam thon shpesh atje pranim, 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 pranim. O Klodi. Oh my god. O Dori, që shënove? Unë se përshënoj një shprejnë të një qëmë, po që hajde ma thua njerë. E di që është shumë Bronilda, po lexoj sa më sën tën, të thua nuk duam stres, lartash e themeve të tjerë, por kur ke njerëz në rreth familje që duan të të shkatërrojnë jetën ç'të bësh. Kjo është një sfida më të mëdha, por gjithsesi ka një arsye që ke lindur në atë familje. Unë besoj tek pjesa e shpirti bën kontrata për para se të vi, do me thënë, unë do jem në, unë shpirti i Frankës ka zedur që tjetë në familjen time dhe shpirti Brunildës ka zedur në familjen tënde për të marrë ato mësime dhe për të kuptuar ato gjëra, se qëfar duen kuptuar. Unë do të thoja tek pjesa që e para, do t'ju të gjithë pa tjetër të bëni program mirënjohja që gjeni në story, mirënjohja 1, mirënjohja 2, ajo të orienton drejt riprogramimit pozitiv të mendjes. Pra, mendja nuk shikon çfarë nuk ka apo çfarë i shkon keq, por ajo është e fokusuar totalisht tek bollëku dhe se çfarë ka. Okej? Okay? Dhe në momentin që ti riprogramon mendjen ti je falendërues, mirënjohës për prindërit të tu thjesht si prindër. Dhe çfarë do lloj gjëje që mund ta bëjmë për të shkatëruar, ta di që e bëjnë komplet se janë të pavetdijshëm. Të pavetdijshëm do të thotë njerëz që janë komplet të kontrolluar nga programet e tyre, nga bindjet e tyre, gjëra duhet janë kështu, gjëra duhet janë ashtu, në fund fundit dhe të papastruar, mund të jenë me inate, me zemërime, është shumë normal. Sepse familjet të gjithë ne kemi nevojë për pastrim dhe shërim, që normalisht që bie probabiliteti që të jemi të rrethuar nga njerëz që kanë nevojë për pastrim dhe për shërim. Po pikës të pari,
Gjithë falënderues për çfarë ke dhe bëj atë program dhe nga ana tjetër mundohu të shikosh dhe ti pjesën tënde dhe se çfarë mund të ndikosh ti nëpërmjet e vibrimit tënd aty. Pra shumë e rëndësishme që ne të marrim përgjegjësi tek vetja dhe jo vetëm të shikojmë ato. Nuk po e paragjykoj situatën fare. Jam e sigurt që është ashtu, por ta zbusin duke e parë më mirë, ta duke e parë me dhemshuri, sepse një person i cili do të të lëndoj apo të jep dhimbje, është një person i cili nuk është mirë brenda vetes. Dhe pikë së pari, ajo se çfarë ne duhet praktikojmë në të vërtetë është dhemshuria, të kemi dhemshuri, sesa të lejojmë që inati i atyre që në të vërtet i kontrolon dhe janë të pavedishëm pra, se po të ishin në vetë dje, dhe thë, wow, që po bëjë unë po shkaktoj këtë gjë, apo më vënd e bën, apo të bëjë një refleksion dhe të t'i vi keqë që e bën atë lëgjë dhe të kërkoj falje personit, apo falje vetës që arritin në atë farë pike, sepse falje ishte ajo se çfarë ndoja të flisja sot. Prandaj shiko mirë njohjen dhe praktiko dhemshuri me atë njerëz, sepse ai që është i lënduar, ai që ka dhimbje brenda, ai jep dhimbje dhe është e tillë. Ai që ka shumë dhemshuri, që e ka pastruar veten shumë, nuk i fal sa arrin t'i falë shumë më shpejt njerëzit, sepse thotë gjynaf nuk din se çfarë bëjnë. Nuk din se çfarë bëjnë, janë të papastruar, janë të pashëruar, janë në ego negativa. Janë produkt i njerëzve dhe i rrethanave dhe i mjedisit ku janë rritur dhe ne të gjithë jemi produkt. Por kur e di që është çështje sa i vetëdijshëm je dhe sa i pavetëdijshëm je, kur e kupton që është çështje në thelb fare, në fund fare të gjithë jemi Zoti brenda nesh. Ne e gjitha është kjo fushë, e gjitha është kjo energji, nuk e ç'bën asgjë atë. Çështja është me ego, pra me vullnet, me vetëdije, me mendje, çfarë vendosim ne të jemi. Dhe çështja është sa i pastruar jam unë, sa i shëruar jam unë. Kështu që kur e di që është thjesht çështje pastrimi nga emocionet me frekuencë të ulët, ato janë thjesht në atë frekuencë, nuk e kanë bërë procesin e shërimit, sepse kur thua që janë prindër janë të një brezi tjetër dhe akoma edhe më e vështirë. Kështu që më tepër ne të praktikojmë dhemshurinë, ne të praktikojmë dashurinë. Sepse një pyetje shumë e bukur që doja jepja kështu me gjithë zemër dhe për çfarë do lloj situate që na ngre emocionet negative, tamam ne i ngren, më thoni intensifikon emocionet negative apo tamam na bëj edhe të dalim nga binarë, të njerëz që mund na ngrejnë nerva apo të na bëjnë edhe keq, apo njerëz që ne nuk e prisnim, e kuptojmë që janë ato në procesin e tyre, në soul journey, pra në rrugtimin e tyre shpirtëror, dhe ato njerëz kanë ardhur që ti të mësosh diçka nga ajo marrëdhënie, sepse nga një marrëdhënie të dy kanë për të mësuar dhe kuptoa dhe ti se çfarë ke për të mësuar nga ajo marrëdhënie. Dhe pyetja që mund t'i bëjmë vetes është që çfarë do të bënte dashuria? Sepse dashuria është ajo që fal. Dhe tani po hy tek temat e diskursit që kisha për sot. Çfarë do të bënte dashuria? Kur realisht e do një person dhe në të njëjtën kohë pa dashje, nga pavetëdia, pra kur je pavetëdijshëm, pra kur emocionet të kontrollojnë ty dhe ti i shikon që janë ato emocione, por ti nuk reagon i drejtuar prej atyre emocioneve, je i vetëdijshëm, se po e shpjegoj çfarë është ti i vetëdijshëm, se vetëm e përmendim. Ndërsa i pavetëdijshëm është që ke emocionin për shembull të inatit dhe ajo intensifikohet dhe aktivizohet aq shumë sa ajo bëhet pjesë e jote dhe ti vepron me inat, ti flet me inat, dikush ka bërë diçka me inat dhe ti reagon po me inat. Por nëse ti e kupton që po të vjen inat dhe çështja është nga cili vend ti vendos të reagosh, nga cili vend vendos të reagosh, nga vendi i inatit, pra nga një emocion i ulët, apo vendos të reagosh nga një vend i dhemshurisë apo i dashurisë. Këtu është e gjithë çështja. Ne jemi të vetëdijshëm dhe të pavetëdijshëm. Dhe pjesa më të madhe të pavetëdijshëm. Më fal një sekondë se kam thot. Dhe kjo është tamam loja.
të pavedishëm për emocionet me frekuencë të ullët na kontrollojnë ne, dhe të vedishëm ne vendosim që të bëjmë zgjedhjen e duhur, zgjedhjen e mirë, zgjedhjen e frekuencës së lartë. Dhe e gjitha është, me njëri tjetrin kjo është e gjithë gjoja, kjo është loja e jetës në një farë mënyrë në marrëdhënie me njëri tjetrin. Por kur di diçka pak më shumë, ke edhe pak përgjegjësi më shumë. Dhe kur sillesh si pasojë sjelljes së vjetër, e modelit të vjetër dhe programit të vjetër, atëherë je ende në pavedije, por ti në momentin që e kap atë, ti ke mundësinë për të marrë një zgjedhje. Dhe zgjedhja është duke i dhënë përgjigje pyetjes: çfarë do të bënte dashuria? Si do të sillej dashuria? Si do të sillej Zoti që është në mua? Shpirti im i lartësuar, intuita ime, higher self, vetja ime e lartë, ajo që është, le të themi, emrin që kam këtu përpara është Shemsia, që më ka ngelur këto. Do me thonë, Shemsia e lartësuar, ajo e evoluar, ajo pas 10, 20, 100, 15 vite, shumë e evoluara. Si do të sillej? Çfarë do të bënte ajo? Dhe ne marrim një zgjedhje. Dhe normalisht që patjetër që mbase nuk e bëjmë direkt, po mund të bësh po të njëjtën zgjedhje një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pesë herë, 10 herë. Po vetëm fakti që ti e mendon si u solle, kur herë të tjerë nuk e ke menduar, atëherë kjo është vetëdijes tim. Dhe kjo është një hap shumë i madh. Prandaj procesi ajo se çfarë ishte falja dhe nisëm me pjesën e manifestimit. Sa më të pastruar të jemi në emocionet tona dhe në blokadat emocionale që kanë lënë emocionet tona të pashëruara, aq më lehtë hyn drita tek ne. Mendojni veten si që kisha diat me gotën me ujë, po të mendojmë ne si kur jemi me ujë. Dhe gjatë gjithë kohës, këto situatat që na kanë ndodhur në jetë, apo këto njerëzit që na kanë lënduar, ne nuk i kemi falur. Dhe ka shumë situata të tilla. Dhe procesi i faljes është një proces që duhet praktikuar dhe është shumë i rëndësishëm në zhvillimin tënd personal. E di që dikush mundet të në rrugë padashje, mund të përplasi, thjesht një përplasje kështu. Bam, edhe ika dhe është nuk të fletë. Të ka acaruar nga nervat, të godet, të lëndon ma dje, dhe ti nuk ndihesh absolutisht mirë, dhe reakimi është që dhe ti do doje ti thoje diçka. Nëse kthehesh mbrapa në perspektivë, pyet e veten, a e kam falur unë atë person? Dhe shikoj se si të reagon brëndësia jota. Sepse në momentin që nuk i kthehemi, ajo shtohet aty. Po sa situata të tilla ka ndodhur të paktën në 30 vite jetë, po marrë një mesatare, besoj, apo 25 vite jetë. Plus a ke hajt 7 vjet, 25 vite, 30 vite jetë. Sa situata të tilla kemi. Dhe e kupton që në momentin e parë ti a ke akoma atë nervin që të kalon ai person, atë zemërimin, atë inatin, po këto janë frekuenca shumë të ulta. Zemërimi, inati janë frekuenca shumë të ulta, po është linjës së frekuencave neutrale. Dhe ti e mbartë aty brenda vetes tënde, dhe është një gest. Dhe pastaj, merë frym thellë, qetësohesh, dhe unë i dërgoj dritë dhe dashuri, e falë, ta thuash me zë, e falë. Dhe do të ndjesh këtu në krahërorin tënë, do të ndjesh nëse realisht arrin të falësh. Tani, kthehemi në situata të cilat janë më të rënda. Njerëz që me të vërtet në kanë lënduar, dhe pa tjetër që ka. Por, kjo është vetëm një anë e medaljes. Ne jemi dhe ata që kemi lënduar të tjerë. Ne jemi ata që të tjerë do të na falni neve. Për shembull, unë Frankan kam lënduar dikë dhe ai dikushin, nëse do të bëj procesin e vetë faljes, ai do fali Frankun për atë se çfarë Franka i ka bërë. Kështu që të mësojmë që për një situatë gjithmonë ka dy anë. Sepse është ligji i polaritetit, i dy poleve.
nuk ka vetëm ti e ke fajn, ti ma bëre mua, ti ma bëre mua. Sa përgjegjësi ka mund tek vetja në çdo situatë që ka ndodhur? Sa e vetë dishme jam unë për ato se si jam sjell, kam thënë dhe kam bërë? A dim ta kthejmë në syrin dhe këndvështrimin nga vetja jon? Apo dim vetëm të flasim për tjetrin dhe t'i hedhim aty faj, a i më lëndoj mua? Sepse është e thjesht a bësh këtë? Dhe pse është e thjesht? Është e thjesht sepse do shumë guxim të merresh me veten. Në procesin tim të faljes, më zhdukur personalisht që është ka qenë më e vështirë të fal veten se sa të fal të tjerët. Shumë më e vështirë. Prandaj mendoni cilët janë njerëzit që ju keni nevojë të falni dhe cilat janë ngjarjet dhe situatat që ju keni nevojë të falni veten tuaj. Sepse ka dy anë të çdo historia, të çdo situata. Dhe çfarë bën falja? Ose kur nuk kemi bërë ende faljen, ne e kemi inatin gogël. Ne e kemi zemërimin gogël. Ne e kemi... Ok, hidërimi është tjetër, po inati dhe zemërimi janë këto, tamam. Dy të fortat. Dhe i kemi brënda trupit tonë, nuk i kemi tjetër kunda ato, i kemi ne. Blokada, tona emocionale, po sa shumë mund të ketë të tila. Një situatë ndodhë në ditë, edhe me zitë nuk e gati herën e parë të falësh. Nuk e gati, se si e mësuar të praktikosh. Po, këto të kaluarat, sa mund të kena të pikën që është hedhur brënda? Sa jo e ti parët mund të jetë një pike vogël e zezë, apo grierët. Po këto të rëndat, këto njerëzi që realisht. Dhe si ta kuptojmë? Okej, po e lidh me manifestimin, kemi ko. Dhe si ta kuptojmë tani, që pse kjo blokon? Sepse energjia rjedh. Dhe në momenti që ne kemi blokada në trupin ton, ato janë si gjije të zeza në qeliza tona. Dhe energjia nuk rjedh naturalisht, nuk rjedh lehtëshëm. Thjesht nuk rjedh lehtëshëm. Dhe mbi të gjitha, nëse unë dua të manifestoj diçka për veten time, kur unë jam e mbushur me inat dhe me zemërim, unë mund ta dua diçka për veten, por unë kur t'ja shoh atë personi tjetër, unë do kem inat pse ai e ka. Pra veti nati që unë e kam të mbartur në trupin tim, do më prishi mua punë që unë t'i sjell të mirë vetes time. Sepse ti je i mbushur me inat. Je inat. Do vibrosh inat. Dhe atë do ta shikosh kudo. Sepse ne shohim jashtë si jemi me ne brenda. Prandaj na prish punë për të manifestuar. Dhe kjo energjia e madhe e jetës, ajo nuk ka inat dhe xhelozi brenda. To janë pjesë thjesht emocione të krijuara në realitetin që ne jetojmë, sepse në realitetin e absolutës nuk ka gjëra të tilla. Absolutja është vetë jeta, është vetë pastërtia, shërimi, bukuria, mirëqenia, nuk ka të tilla. Dhe ajo do që ne të jemi si ajo. Ajo do sa më shumë njeriu të falje, sepse ajo është vetë falje, ajo nuk e kupton të mos falje. Prandaj është shkruar në librat e shenjtë që je i falur. Je i falur, se në atë frekuencë është të lartë të dashurisë. Zgjerim, emocioni, zgjer shpirti plot. Në shpirt plot ti vetëm do, është si puna e nënës që do fëmijën. Fëmia edhe në pikën më të ulët të keqe të jetë, të ketë bërë dëmet më të mëdha kur vjen puna nëna e fal. Pse? Sepse është tër dashuri për ata. Dhe dashuria e Zotit për ne është ja dhe ja them të gjitha nënave se e bëjnë ndonjëherë këtë si krahasim pak a shumë. Kur ti e do fëmijën tënde pafund, imagjino sa ty të do Zotit. Dhe Zoti nuk ka mendje me dy mendje, domethënë nuk ka ego, edhe këtë edhe andej pa prap dashuri tamam të kushtëzuar.
Zoti e ka të pakushtëzuar. Dhe Zoti vet do, dhe thot fal. Dhe pastaj kush jemi ne të mos falim kur Zoti ne na ka falur? Ne jemi të falur. Ne jemi të falur edhe për gabimet e ardhshme që ne të bëjmë. Ne jemi të falur. Ne jemi të falur. Sepse ai e di që e bëjmë nga pavedia. Sepse ai e di që po të ishim në atë vetëdia është të lartë, më pak gabime do të bëheshin, sepse më i pastruarja dhe ditë të zgjedhësh më sakt për veten tënde. Kështu çdo gjë që ndodh dhe çdo gjë që bëhet, bëhet thjesht nga pavedia. Dhe çdo gabim lëndim që të tjerë na kanë bërë sa në të fazë të zhvillimit të tyre shpirtëror ishin. Ashtu sikurse edhe ne. Kështu kjo është e gjitha një çështje vetëdije dhe pavedie. Dhe ne tani po fillojmë të merremi kaq shumë. Le të themi, po e quaj këtë dekadën e fundit, njerëzimi. Kështu që jemi vetëm në fillim. Nuk ka për të bërë njëri me faj, nuk ka vend, është kohë e humbur dhe është energji harxuar. Si do ta përdorni më mirë këtë energji, këtë kohë që unë kam, të falë ata që më lënduan, sepse asgjë nuk dinin që të bënin më mirë. Nuk dinin, ashtu se kurse ti, kur bëre dhe gabove, as ti nuk dje të bëje më mirë. Sot, edhe mund të dish, aq më tepër nëse ke reflektuar, Por prap, nëse bën punën me vete, di të sillesh në një nivel më të lartësuar. Nuk je një tip person që ishe përpara 5 viteve, 10 viteve apo edhe 2 vitesh apo edhe 6 muajsh. Nuk je, nëse vendos të evolosh. Kështu që veselet e tua do jenë të një niveli më të lartë. Kështu që ai personi që e vure të fajnë të gabimin, pra Franka e saj kohë, patjetër që unë e falat të sepse ne kemi ardhur për të mësuar dhe për të evoluar. Ne kemi ardhur për të shprehur Zotin nëpërmjet nesh. Vetëdia, jeta që buron në ne, ajo do vetëm të hapet nëpërmjet nesh. Ashtu sikurse ajo hapet tek një lule, ashtu sikurse ajo këndon tek një zog, ajo ashtu sikurse është tek çfarëdo lloj gjëje që ne shikojmë, tek rrezet e diellit, tek ret. Ajo është dhe tek ne, dhe ajo do që ne ta gëzojmë këtë jetë. Dhe ti e gëzon këtë jetë në momentin që ti më së shumë ti falë, sepse e pastruar, e liruar, sa bara, ka në trupin tëndë, emocionale bara, dhe rina aty, gjungë janë bërë, gogol janë bërë, dhe ta dish që të shumë, dhe as, ta dish që nuk je as i vetëdishëm, se sa blokada apo sa le të themi në frekuencë të ulët të mbajnë. Sepse ke aty brenda të gjitha frekuencat e zemërimit dhe inatit, edhe un kam. Dhe sot zbulova edhe një tjetër. Dhe di që do të bëj një proces falje. Kështu që falni për veten tuaj mbi të gjitha, sepse ju jeni të parët. Ju jeni të parët. Dhe njerëzit që ju kanë përreth, në një farë mënyre, pse mos të kishin versionin tuaj më të lartësuar? Dhe thjesht për lë njërë në fund. Julieta, se kemi për të bërë dhe lutjen. Po nëse falë ma shumë, si që duhet, ata po e kuptojnë se ti po i falë. Pse ke problem që ata ta kuptojnë se ti po i falë? Ke problem se ta marrin për të mirë qënë dhe vazhdojnë bëjnë, shiko. Ka një ndari në koncept këtu. Falja është, nuk do të thot që ti atë persona i mban përsëri në jetën tënde. Nuk ka lidhje me atë. Falja është për ty. Falja është për ty. Ti mundet ta falësh atë person edhe duhet në meditimin në procesin tënd të shërimit, në mënyrën se si ti do ta falësh atë person. Po kjo nuk do të thot se ti as nuk ja thua fare që unë të kam falur. Ti e bën për veten, a e kuptonin, sepse falja ngarkesat emocionale i lën në trupin tënd, në qelizat e tua. Ai personi ka vazhdu jetë në vetë, ai ka karmat e veta për të shliruar, për dëmet që ka bërë, apo lëndimet që ka shkaktuar. Ai duhet fali vetën e vetë për atë që të ka bërë ty. Po ti duhet falësh atë, sepse ti e mbarë brënda, inatin dhe zemërimin. Nuk e mbarë të ai,
atë që ty të ka shkaktuar. Falja është për ty, falja nuk është për personin tjetër, falja është për lirinë tënde. Falja është që ti të ndihesh i lirë. Falja sepse kur ti fal, thjesht e kupton se sa mirë është të mos mbashin natë me njerëzit. Kaq, këto mendo. Sa mirë është të mos mbashin natë me njerëzit. Sa kosto ekstra ti ja heq vetes para prakisht. Dhe në momentin që e praktikon, bëhet shumë herë më thjesht. Fal o njëri, fal, hape zemrën, sepse falja bën hapjen e zemrës. Po, Klodi, e bëjmë për jo sot. Atëherë do hymë në lutje? Për faljen, mendova ta bëni. Bravo, Leka i Mona, për qenë shumë t'i falë tjerët, mos e mbali natë, bravo. Po, Lina, nuk të thot i pranosh prap në jetë, thuaj, unë i falë, i lirodhi, dëshëroj që do të gjithë të mirë, por largë meje, po. Amar, ku ke shumë energjinë me pëlqen që ka arritur të menagjë shumë në cënë atë ka ishë mirë dhe përshëndes. Faleminderit, po kam akoma pun, por kam një, po, një avancim shumë të lartë, vërtet, shumë të lartë. O, Alisa, faleminderit. O, oh, sot, Klaudia. Vazhdojmë? Hajde se dhe të rekore, nuk e di sa ka zjatë lutja dje, së kam i denë. Lulesh 30.05. Programi katarsis njërës, programi katarsis është një program me pages. Programi katarsis është një program me pages. Dhe aty është të... Okay, se po më vjen një mesaj. Programi Katarsis është një program i pagesë, është një program i cili është zhvilluar në live për 20 ditë radhëzi, pra nga hëna në të premta. Ka 37 video, sepse kam yrë edhe më shumë se një herë në live. A është një program i cili ka lidhje komplet me pastrimin nga e kaluara, ka riprogramim, ka vetëvlerësimin, ka dashurinë ndaj vetes, ka frikrat, ka frymarrjet, ka meditimet, ka EFT-n, ka për persona që kanë ankth, mendimin pozitiv dhe shumë gjëra. Por ajo është një program që e ka shumë njerëz që i kanë bërë follow dhe unë thjesht ja hesh për t'i bërë me dije se nuk mund të hyni tek ai grup pasi është me pagesë. Nëse doni të hyni mund më shkruani mua në DM apo tek emaili aty ku e kam tek profili im dhe më kaloni direkt në email dhe kam më kollaj t'ju kthej përgjigjen në email sepse DM është full. Dhe kjo Viola o erdhe. Mos fol shumë shpejt. Fol shumë, të lutem, mos fol shumë shpejt. Okej. Okay. Pablo, nëse falni që lizat e juaj lironi të qarkullojnë. Pablo Kes, ka aktivizon mirësin brënda te. Po, imagjinoni atë që lizën, që është vetë drejt dhe ne i kemi vënë se thua është baltë sipër. Dhe në momentin që ne falin ajo balta ikën dhe pastrohet dhe në të vërtetë ne dalim në të vërtetën tonë atë se çfarë jemi, po thjesht e ka zënë hija, e ka zënë pluri, e ka zënë balta. Viola. 99 euro është një çmim që unë nuk kam për ta ndryshuar kurrë, edhe pse vlerën e ajë ka po të hyje çdo seancë nga 1:30 do ishte 50 euro seanca, kështu që vlera do ishte 1000 euro realisht, kështu. E vërteta sade, reale, sepse e di se çfarë ka aty. Por nuk do ndryshoj kurrë, do jetë gjithmonë 99 euro sepse është programi im i parë, është shumë intensiv, ka shumë informacione, sa po ta ndaje, i thash gocave të grupe që ai pa frik ndaje në 4 programe. Por, nga që ishte era e parë, dhe unë jam, kështu që dua të fusë çdo gjë aty brënda, nuk me zënë gjë që kishte lidhje me pastrimin nga e kaluar, me thë nuk të bëj një program tjetër për të kaluarën, kjo është ideja.
sepse ai ka çdo gjë aty brenda. Pra për të pastruar ka patjetër falje, nëse diskutohet ka meditimin e faljes që normalisht gjitha meditimet janë të krijuara nga unë. O Meli, kush shi në grupi katarsis ta ndryshon jetën, në zemër faleminderit. Është vështira Marku, por mundesh, rëndësi ka që të fillosh ta praktikosh. Hajde hym njerëz te grupi sinqerisht, bëjmë gati për faljen. Do fillojmë pak me frymarrjet e thella. Programi, atë ta mbaroj, pra programi është ka qenë live dhe të gjitha videot janë të ruajtur atje në Instagram. Pra kushdo që hyn ka akses të të gjitha video nga e para tek e fundit. Janë 37 video, ka meditime ekstra më brenda tyre videove, ka dhe teknikën e lirimit të emocioneve. Teknika e lirimit të emocioneve është për ankthin, për frikën, për vetvlerësimin dhe për shërim. Për këto të katër, më kam kapur pika kryesore. Dhe është aty, pra bëj pagesë aty hyn dhe ti e ndjek dhe ke akses të përjetshëm në atë program. Pra është një program që ti e ke aty sikur ta blesh në shtetin që ti e blen, tek faqja ke passwordin tënd dhe ti hyn dhe është joti sa të kesh jetë. Dhe kjo është e njëjta gjë për katarsisin. Pra ti aty ke YouTube-in tënd personal të dijeve personale. Okej? Okay? Hajde atëherë vazhdojmë. Bëhemi gati për lutjen. Unë do kisha dashur të kisha pak ujë këtu. Por se mu tha pak goja, por gjithsesi filloj me frymarrjen njerëz. Atëherë. Si pasione, çfarë duhet kesh të duar që të bësh të programin zemër? E para punës, e rëndësishme është që ne jemi vetë mentorët e vetes tonë. Dhe kur ke kaq shumë vite në zhvillimin personal, ti e flet nga eksperjenca. Është më e fuqishme se ta kesh nga një libër, dhe ta lexosh, ta thuash ta mësoj sot dhe ta thuash papagallit tënde, edhe pse ajo është gjë e mirë, se në fund fundit ti je përçues i dijes, okay? E para. Tjetra e para që është e fuqishme për mua është se unë e kam bërë vetë. Unë jam një person i fuqishëm, shumë i mirë autodidakt dhe di shumë naturalisht dhe instinktivisht ta bëj zhvillimin personal dhe të futem shumë thellë, thjesht intuita më ka drejtuar gjithmonë thjesht ta bëj. E para, e dyta kam bër nuk e di sa trajnime me Antigonën, që ajo është certifikuar për zhvillim personal dhe për shumë e shumë gjëra të tjera, që bazën le të themi atë si thua atë të diplomës që ju të gjithë e doni, le të themi e kam kemi marrë shumë nga Antigona, riprogramimin që ajo ka bërë riprogramimin me më të mirin botë që është Bob Proctor. Kështu që kjo është e gjitha, okay? Po nuk mund të jetë fala, sepse unë aty kam argjuar gati 2 orë ditë për ditë dhe koha është e çmuar. Dhe koha ime ka vlerë dhe koha ime kushton, sepse unë këtë gjë e bëj edhe në mentorim personal. Dhe në momentin që unë harxhoj energji nga vetja ime, unë harxhoj dije nga vetja ime, unë harxhoj kohë për ta krijuar atë program, unë harxhoj kohë dhe mendim dhe kreativitet për të krijuar një meditim që është enkas për ju, që nuk është i parë në askënd vend tjetër, kjo paguhet. Normalisht që paguhet, sepse edhe në punë të shkosh për 8 orë ti paguhesh. Edhe kur je jashtë shtetit, kur ke pyetsa është paga jote, sa paguash në orë. Pra, duhet të kuptoni njerëz që nëse e vlerësoni realisht veten tuaj dhe nëse e dini se kush jeni dhe nëse e dini se sa jepni me mish dhe me shpirt, jo vetëm dije, por me dëshirë të madhe për të ndryshuar njeriu dhe për të shëruar atë, kjo ka vlerë dhe kjo paguhet me lekë, sepse jetojmë në botën e materiales, të formës, jo vetëm të shpirtërores. Por, me qënë se unë jam shumë shpirtërore, unë dëri një orë këtu me ju për 21 ditë radhësi, që të një orë, Franka ka një trajnim aty të blerë dhe mund të argjonte për trajnimin e vetë. Shumë e thjeshtë, nuk po e bëj. Mund të lexoja një libër, nuk po e bëj. Mund të bëja mentorim tani dhe di unë se sa marrë në fund kësaj orës, nuk po e bëj. Ke programin mirënjohja aty, një muaj, 28 ditë rresht,
një orë, po me ju, 30 ditë, po aty. Ke një Instagram që ka një vit e gjysëm, që flet pa pushim, falas. Janë të gjitha aty. Dhe ai që do realisht të shërohet, mund ta bëj edhe pa lek, po nëse do të hysh thellë dhe nëse do ekstra nga koha ime, patjetër që duhet paguash. Dhe dikush që e fiton vet lekun e vet, dikujt tjetër nuk do ja kërkonte kur falas kohën e vet, sepse e di se çfarë do të thotë koha jote, energjia jote. Ka lidhje me vetvlerësimin, me respektin ndaj vetes dhe me vlerën të dirë se kush realisht ja. Atëherë, hajde fillojmë se mua më erdhi dhe ujë. Bëj frymarrit një kështu. Frymarrja bën e shumë ngadalë, bën vetëm 5. Qetësoni valët e trurit tuaj. Ju po qetësoheni. Ju po jeni në të dashme. Zoti im, i dashur i Zoti im, ti që je me mua këtu sot, të falenderoj që je gjithmonë, edhe kur unë të harroj, dhe të më falësh kur jam larguar nga ty, dhe dritën nuk e kam pranuar. Të më falësh kur njeriu tim që është si unë e kam lënduar. Unë e kam gënjur. Unë e kam mashtruar. Unë e kam tradhtuar. Por nga pavedia, nga perceptimi i gabuar, se jam e ndar nga e gjitha, dhe ti këto e di, dhe e di që ti më fal. E di që ti më fal se ti e vetë dashuria e lartë, ti e falja, ti e shërimi, ti e drita. Dhe tani të kërkoj të më pastrosh të gjitha qelizat e mia, nga inatet dhe zemërimet që jetojnë ende në mua, sepse e di që njerëzit më kanë lënduar. E di që janë dhimbjet akoma brenda meja. E di që qelizat e mia nuk janë të gjitha të aktivizuara me dritën tënde, sepse kam blokime emocionale brenda meja. Do të doja të isha e lirë, do të doja të isha e shëruar, do të doja të mos kisha inat as kënd dhe urrejtja të shuhe nga shpirti im. Do të doja që zemrat më hapej,
si e qënjeve të ndryquare që ti i sole në këtë tokën tonë. Prandaj e kërkoj të lutem, ma hap zemrën, ma hap zemrën që ti falë të gjitha ta, që baltë vrerë e lëndim hodhën bi mua. Ata që ma uruan të keqen, dhe shkopi ndë rota u përpoqën të më vënë. Duaj që ti falë, dhe ti e di sa të vështire kam. Sepse ti e di që nuk është e thjesht. Ti e di që kam vështirësi. Por, ti e di edhe dëshirën e thellë të shpirtit tim që ti e krijove. Dhe unë zjedh të drejtohem nga shpirti im i pastër. Unë zjedh të drejtohem nga mirësia. Unë zjedh të drejtohem nga drita dhe dashuria që ti je. Prandaj të lutem, më ndihmo të fal, më ndihmo të pastrohem. Më ndihmo të jem sa më afër teje. Unë lejoj që qelizat e mia të mbushen me dritën tënde të faljes. Unë lejoj që unë të shërohem dhe të pastrohem. Unë tani po mendoj një njeri që më ka lënduar. Unë po kujtoj një situatë. Lejoj dritën tënde të hyjë në këtë situatë dhe ta pastroj. Sepse e di që aq ditën. Sepse e di që atë ditë drita nuk ishte me ta. Prandaj gabuan. Se kushdo që është dritë dhe zjedh dritën. Vetëm të mira do të bëj në jetë. Prandaj, me ai sa të ke mundësi, hapësirë, brënda shpirtit dhe qelizave të mia, unë tani e falë atë person. Unë e falë, sepse ai është si mua, në këtë rrugë të jetës për të mësuar më shumë, në këtë rrugë të jetës për të të përqafuar ty. Unë falë sepse unë e dua vete. Unë falë sepse unë të dua ty. Unë falë sepse ti më falë mua. Unë falë sepse ti na ke falur në të gjithëve. Unë falë sepse unë meritoj të jam e lirë. Unë falë sepse dhe unë kam më katuar. Dhe në fund fundit, të gjithë e kemi bërë. Prandaj kush jam unë të mos falë, kur ti na ke falur. Të dua, të falenderoj, dhe e lejoj nga kjo lutje e përjetësisht gjithë jetën, dritën tënde të më pastroj, nga fajet, inati, mërzia, dhe zemrën të ma hapi përjetësisht në maksimum të dua. Amin. Okay. E hapa shpejt, se kisha frikë mos në bëme se s'dia kur kisha hyrë në live. Oh my God. Oh, base duhet e kësha zjatur pak më shumë atë situatën kur e menduat atë personin, por nuk dija minutazhe dhe nuk doja të më mbyllej. Viola. Amin. Ah,
Të gjithë. O, Violet, të dua shumë, e zi pres të të puth të të përqafoj, pa fund. O, shëmsia. Jeni bësho që ma lesi, janë keni qarë. Si unë djetë, më thoni si unë djetë. Më duke se live do vazhdoj. Po goja më hate shumë që do me thonë. Faleminderit Razia. Lori, what që lutësh dhe apje goja zotë, faleminderit bekuar qofsh. Oh, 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 oh. O, Viola! Faleminderit kësli diu, Jakupi, Florina, Bastrie, Era, shumë mirë që të erdi, Ela, Megi, Zemra, ime. Viola. O, Elif! Në Prishtin! O, oh, zi po pres t'i kënë Prishtin, prap. Melis, qava pak, duke t'jam liruar për herë të pak nga një lutje me shpirë, faleminderit, o zdo t'amin, faleminderit. Risi, Aleksandra, o zoza shumë kam qarë, o lullë shtry dhe jam letësuar shumë, jam shumë e lumë tërë. O, Altina, qava shumë për djemë letësuar, pa tjetër, e gjimi vetëm e vinte të qa gjimi keta. Alesia, Vasilika, zemra ime, sa erë dhe s'ka probleme, ke këtu. Do hap të goja bukri. Lina, të qa që bënga zemër original, si mos të daljot, të faleminderit. Jehona, dritë e barti, lokt, faleminderit shumë e dashur, zotë bekoftar, të faleminderit. Paula, ishte dita par, dita par sot, s'kam fjallë faleminderit shumë Franka, të kam gjanë që një vit që të kam njohë për mensis, dhe o, Paula, e diti që e emri im, për mos ishte Franka, të kështë shumë Paula. Diana, Franka të lutem më thuaj për çdo njeri duhet ta bëjmë veç e veç meditimin tënd. Kjo ishte lutje faktikisht, nuk ishte falje, edhe pse unë në një moment e kanalizova pak si meditim kur i thash mendoni, atë, po, jepini. Faleminderit Hasani Feti. Margarita, hera par kam qarë që aj shumë. Po do t'a ruaj Selma. Më vetëm arrova t'i bëja një foto para prakë. T'a bëja këshu që e bëj vetës që t'a postoja. Si dua unë t'i bëj të bukra të gjitha. Elona, më vinte gjumë. Shumë mirë. Faleminderit bukri. Si pasion. Nësë më pëlqen sepse bën dhe atë që do bëj shpirë të dua njërës dhe original që e bëjnë gjërat me shpirë. Bravo, fange shumë. Faleminderit e rajime. Oh, Bastria, ty të gjeta dhe u lidha dhe me dritën, faleminderit Bastria. Elona kënaqja, por era dhe ruaj. S'ka problem, flis art fotografi, pse nuk arrit përqendrohem, po sepse është mendja që ka rezistencat e veta dhe nuk do të hy në procesin e shpirtërore, si që no problem. Në lutjen e dieshme e kam përmendur disa herë, e kam bërë kastile për lutje hapse, hapjeje, sepse keve shumë rezistenca për të hyrë të këshpirtrore dhe të egzotik, që shumë mund praktikosh dhe atë shpesher. Pa tjetër që do e ruaj. Qava për nuk ndje me qlura pas falis ati personi, po se duket në jada ke ka koma i natë, thop se ta falun atë, prap je në proces. Me një që hera parë, si bëje sot, bësje sytë me lotë. Po, okej. Okay. Elif, një motiv, do përsh dhe me në thaj një motiv për të mësuar. E para punës duhet të gjesh pse do të mësosh.
Thjesht e di si është gjithë jeta është një mësim dhe kjo është thjesht një ndër mënyrë, një ndër të segmentit që ti do mësosh. Po mësuesi më i madh është jeta, që thjesht atë shtoja asaj arkivës tënde. O po mëso të sa gjëra të tjera këtu, po blej një libër, po mëso një gjë tjetër, po shoh YouTube, po lexoj, po mëso diçka tjetër, po futem meditim dhe ai do më mëso diçka tjetër. Që mirë është gjithë një proces, edhe mos e ndaj fare kjo është për shkollë, nëse mendja bën ato thjesht procesi të mësuarit, që ky është një segment, ky është segmenti 2, ky është segmenti 3, ky është segmenti 4. Më thuaj nëse të bëri punë kjo që thash. Oh, pastria. Easy books, për falen ishte sot, po mendoj. Oh, jam shumë e zënë dhe nuk po hap dot asnjë dëm, të luta. Okej, pastria, futu edhe të katarsis si. E dia lese që kjo rezistenca. Mira më ka marr malli. Më ka marr malli se doja të shkruaja por nuk munda. Po, e di. Na jada, e di. Anisa, po, do bëj. Fatikisht, unë... Pra, një program që e kam është katarsisi, që unë katarsisin do të nëzirë për pak dit në shqitje prav, dhe i lë thjesht një hapsir ditore që ato që duan kanë 5 dit kohë për shembu për të bërë pagesa dhe të hynë të gjithë në të njëjtën kohë, sepse katarsisi përveç sa e ka dhe grupin vetë të sistemin e se supportit, pra të gjithë ato që hynë të rinë në të njëjtën kohë, futen në një chat dhe aty flasin të gjithë me njëri tjetrin. Pra, deri tani janë dy grupe, sepse është grupi parë i live-it, është grupi që nxorra në Gush, dhe është grupi në Korrik, dhe është grupi që unë do ta nxjerr tani në shtator, dhe do futen ato që duan të futen. Do lloj thjesht një 5 ditë çdo lloj, ato që duan e bëjnë pagesën, se nuk është se do 5 ditë kohë për të paguar diçka. Besoj çfarë jemi sot, data 2. Okej, okay, atëherë po e bëj këtu publike për aq vetë sa janë. Javën tjetër po e nxjerr katarsisin në shitje, është thjesht 99 euro, asgjë, realisht është asgjë. Se kur e mendon 99 euro dhe përmendon për 37 video që janë ato, i bie 1 euro video, do të thënë është turp në një farë mënyrë ta thuar, se ka ato çim aq të lirë, por unë e di që gjendja ekonomike nga një anë dhe tjetra dhe vetë dia për të marrë pjesë, për të paguar për investim, sepse kjo është diçka e re për Shqipërinë. Kështu që janë dy këto faktor të tillë. Edhe mbi të gjitha pastaj nuk është mentorim personal me mua. Pastaj ajo ka tjetër gjë. Iliriana, që thua, ju që thoni pse e bënë të grumin për lek, se me ndonë ju këta tjerë që për i falenderojnë Frankët me gjizemër dhe kjo njërë ka mundur të jetë 20 euro për falenderojnë për çdo gjë. O, Iliriana, falemderet. O, Lina, falemderet. Dhe fali me Antigonin që ka bërë e fëtë, po. Po, e fëtëja shumë e mirë. O, faleminderit Iliriana, sa bobe që nga. Që hy në një orë dhe mere me ne gjithë, ne këmë së bani naiva. Vetëm se ka një grup 99.99, asë në spështim me zortu në atë grup, apo të bëjmë pagës në dhe unë qefi nëse keti nevoj. Tamam. Meqaj, është i kryuar si grup, është i kryuar si grup, ka qënë vetëm një herë live, dhe të gjitha videot janë aty, në gjithë live është sikur se si do keni këto lutjet 21 ditë që janë që do jenë gjithmonë më në Instagrami im, dhe ju i riktheni kur të doni gjithmonë se do kem un Instagram përjetësisht. E njëjta gjë është edhe te grupi. Pra, siç e bën lutjen sot, ja hap dhe nesër dhe ti e dëgjon gjithë ato se çfarë kanë folur un për falje. Dhe njëjta gjë është dhe programi, thjesht njëjta gjë, thjesht është private, asnjë ndryshim tjetër. Faleminderit Margarita, shumë veten të këty, jam shumë e lumtur. Faleminderit Alda që të kam dimuar. Kam blokuar komentimin, më vjen ku e unë?
Jo, s'te kam bllokuar. Më jam shumë e lumtur të Florida, uroj që goca të jetë mirë. Dhe ajo që ke aty. Okej, okay, atëre, e mbyllim për sot. Shihemi nesër tek rrugtimi jon shpirtëror. Do ju lutesh ça, të lajmëroni sa më shumë njerëz që po ndop kjo gjëja sepse është shumë e fuqishme. Unë thashë që doja të bëja diçka për njerëz, diçka që të më vinte si formë frymëzimi dhe jo për të bërë domosdoshmërisht dhe për të bërë diçka, sepse duhet të ishte patjetër e brendshme, sepse kur është e brendshme ti vjen me gëzim këtu në orën 8. Nuk vjen me shtys, ti nuk vjen me detyrim. Edhe njëta gjë ka qenë me katarsis. Kam qenë ndër njerëz më të lumtur kur vinte ora 9 un bëja katarsisën. Dhe thjesht kur e mbaroja dhe nuk e di, ka qenë një periudhë shumë e bukur ajo për mua Alesia. Dhe e gjitha ka qenë një proces, një gjë shumë e bukur. Nëse do flasë për një temë që ajo ka shumë rëndësi, por filloni procesin tuaj të faljes. Çdo javë pra do flasim nga këto tema e jetës, si të thuash, dhe kështu. Në rregull, atëherë ju uroj një natë të mirë. Mos harroni asnjëherë se ju jeni më të lartët dhe Zoti është tek ne çdo kohë. Dhe për të arritur frekuencën, thjesht të vim tek mirënjohja, keni edhe programin mirënjohja që është mrekulli, mbase së shpejti e hedh në YouTube që ta keni akoma edhe më kollaj, që aty mund ta shikojnë edhe familjarë që s'kan Instagramin, që ta bëjnë sa më shumë veta atë program. Në rregull, ju faleminderit, natën e mirë, jeni shumë të mirë, Zoti na do, Zoti na fal, Zoti na jep çdo gjë dhe ai do vetëm që ne t'i pastrojmë të gjitha rezistencat dhe të themi po e dua, unë e meritoj, sepse ai vetëm jep, universi është bollok, nuk ka kuptim të kemi inate, nuk ka kuptim të kemi xhelozira, por kjo është normale, sepse është pjesa e punës me veten dhe se çfarë zgjedhje do marrim ne në jetë, por në thelbin e të gjithës, këto janë thjesht shumë të vogla dhe shumë vogëlsira, gati budalliqa. Okej, okay? Ju faleminderit, ju dua shumë, ju dua Viola, natën e mirë, Alese, natën e mirë, Arts Librari, po doni të blini libra e keni të artsi sepse i ka shumë të mira dhe mbi të gjitha arta ditë japi rekomandime shumë të sakta. Faleminderit Razia, ju dua, ciao natën. Po prita bëj një foto këtu nga kjo, unë zbëra do të as foto, okej, hajde.